Pra, duke folur gjith, për këtë. Ne nuk kemi funksionuar në një farë forme për situatën. Tani me pyetje që më bërë është një pyetje 1 milion dollarshe për punën e pjesëmarrjes në protest. Nëse Martini u vra fillimisht nga një bashkëmoshatar dhe me mos funksionimin të asnjë prej hallkave të asaj shkolle dhe të gjithë sistemit arsimor në vend, apatia e shoqërisë po e vret për herë të dytë. Jo më shumë se 2 javë kam parë në televizor që në Barcelonë ishte ngritur i madh dhe i vogël sepse ishte rritur qerat e banesave. Para 2-3 vjetësh në Francë, jelek verdhe, lëvizja jelek verdhe, pothuajse i vun flakën Parisit, sepse do rritej mosha e pensionit dhe ishte rritur me 0.2 cent çmimi i naftës. Ndërsa këtu, për një drejt themelore që na jep kushtetuta, mbrojtjen e jetës, të ketë një apati të tillë nuk gjej fjalë. Mendoja që kjo ngjarje do ishte pika që do derdhte gotën. Por nuk ndodhi kështu. Mendoj që shoqëria shqiptare duhet të bëjë një reflektim shumë të madh. Dhe të mendojë dhe të reflektojë sa më shpejt për të mirën e fëmijëve tanë edhe për fëmijën e gjithë shoqërisë shqiptare. E qartë. Kur dëgjon ndoshta edhe nga këto bisedat që kemi në studio, edhe në rastin edhe në pikpyetjet e avokatit dhe pikpyetjet e tua dhe të mia gjithashtu pra edhe të doktorit, sepse sigurisht, gjithsecili prej nesh nuk po kupton ende të vërtetën në këtë ngjarje, nuk po e kupton mirë fillit vërtetën dhe prandaj po kërkoj me ngulm. Dhe duket ndonjëherë sikur edhe lajme të tjera të cilat po dalin, video vrasje, një lirim i një politikani, duket sikur largohet për të shpërqendruar pikërisht çështjen e Martinit që ende sot nuk është zbuluar mirë filli. Kam dëgjuar të gjitha debatet dhe diskutimet që janë bërë për këtë çështje. Edhe kam dëgjuar që u vu gishti i familjes. Pra një nga arsyet ishte familja. Atëherë vërtet familja shqiptare është në tranzicion për 34 vjetësh, por ka shumë familje që unë i njohë në Shqipëri, që merren me mirë arsimimin dhe me mirë sjelljen, ose me sjelljen e mirë të fëmijëve.